dhe që të kemi demokraci, institucionet forta, ekonomitë lirë, pra themele të sigur të socialistë tonë, duhet së parit ndalojmë pengesën kryesore korrupsionin. Është jetike për Shqipërinë. Kjo është beteja jonë parimore, të cilën e kemi imponuar edhe brenda radhëve tona, duke kërkuar largimin e njerëzve të lidhur me krimin, të atyre që kanë abuzuar me pushtetin, duke mbajtur një qëndrim moral në kontrast të qartë me kundërshtarët tanë, pasi si do të jetë Partia Demokratike sot, do të jetë Shqipëria nesër. Ndaj, kërkojmë dhe insistojmë në vetingun e politikanëve. Të përpjekje për të dhënë fund kapjes shtetit, monopoleve, krimit të lidhur me politikën, Partia Demokratike dhe unë duhet mbështesim drejtësin që ka filluar t'jap shenjat e para në goditjen e korrupsionit në niveleve të larta, duke konfirmuar se betejat tona, si në rastin e aferës incineratorëve, janë të drejta, janë shërbim njerëzve. Ashtu si që do të vazhdojnë të bëjmë detyrën tonë, me luftën pa kompromis kundër korrupsionit qeverisë Rama, qeveria më e korruptuar e Europës. Fatkeqësisht, të gjithë të sa dhe jashtë saj, e dim se dhe ne kemi patur pjesën tonë në këtë plak të madhe për shoqërinë. Dhe sot dua deklaroj këtu para jush fundin, si sa i takon qëndrimit ndaj persekucionit komunist dhe të persekutuarve komunist. Si sa i takon korrupsionit, duhet deklaroj për ju se për ne nuk ka më bashkëfajtor dhe bashkëbuajtës. Ne nuk jemi të gjithë një lloj. Boma! Ne sot do ndahemi nga mentaliteti turmës, ku fajet bëhen kolektive për të ikur përgjegjësisë. Kush shkel ligjin, kush abuzon me pushtetin, është fajtor. Faji është i tyre, nuk mund ndahet. Ata që i vuajnë pasojat e këtij abuzimi janë buajtës dhe kanë të drejtën për drejtësi. Zonja dhe zotri, kjo është një ditë e shkëlqyer për të parë brenda vetes. Për të reflektuar mbi atë që kemi qenë me të mirat dhe të këqijat tona, për atë që jemi dhe atë që do të zgjedhim të jemi. Ky reflektim, që në shumë aspekte të tij është i vonuar, është njëkohësisht i destinuar të udhëheqë rrugën përpara. Na bashkoj brenda radhëve tona, të na afroj me shoqërinë shqiptare, mbi të gjitha për të na vendosur përballë regjimit të Edi Ramës me një kontrast të thellë. Ky kontrast është më në fund i mundur dhe i dukshëm në sytë e të gjithë shqiptarëve, pasi përballë kemi një kundërshtar që ka mbi supe përgjegjësi të tmerrshme për atë që ka bërë këtij vendi. Që ky regjim e ka krimbur në korrupsion, duke e shndruar në djerrin shpresash dhe aspiratash. Por tani ka përsëri shpresë, dhe ajo jeni ju, jemi ne, është Partia Demokratike. Demokratet dhe demokratët guximtar, që keni zbritur pa kursyer në fush betej, sa herë historia ju ka thirrur dhe proni, jo për esapet vogla, as për interesa personale, po për qenë gardianët e interesave të shqiptarëve. Ju, demokratë dhe demokratë, që me sakrificat tuaja, i keni dhënë mundësin partisë demokratike të shkruaj faqet më të ndritura të 31 viteve të fundit, të shënoj arritjet më të mëdha në shërbim të shqiptarëve. Sot, të shpenguar nga kostot dhe gabimet e të shkuarës, ju, jeni alternativa më e pastër, shpresa më e bukur që shqiptarët kanë për ndryshim. Jeni forca morale që ndryshimin nuk e kërkon me mjetet e të keqës, por me vlerat me cilët u mbrojtëm për dekadë me radhë dhe na bëjnë krenar, ti themi vetes, demokratë.